Makina nga e cila sapo zbrita është një taksi, por që në fakt pamja e saj tregon qartë që nuk është e tillë. Ato ju ofrojnë qytetarëve një çmim gati sa gjysma e çmimit që ofrojnë taksitë e licencuara, duke i konkuruar këta të fundit në mënyrë të pandeshme. Në rrugët e qytetit të Korçës mund të gjesh me 10 taksi të tilla të palicencuara që të ofrojnë shërbim në çdo vend dhe në çdo kohë, edhe pse një aktivitet i palishëm dhe informal ai konkuron në mënyrë të denjë taksitë licencuara. Jam në procedurë ta mbyll. Nuk vazhdojmë dot më. Se vetëm të paguajmë shtetin si ja dalim dot. Të gjitha veturat që shikoni në qytetin e Korçës, të gjitha punojnë taksi. Prandaj ne kemi folur, kemi diskutuar gjithmonë, por akoma nuk është bërë diçka. Përfaqësues të Bashkisë së Korçës kanë bërë me dije se shumë shpejt policia bashkiake do të ndërmarrë një aksion për të mos lejuar mjetet e zakonshme të punojnë si taksi. I njëjti fenomen ndodhet edhe në qytetin e Fierit. Kushdo që mund të ketë një makinë mund të punojë si taksi pa patur nevojën e pajisjes me licencë. Taksistët thonë se e kanë ngritur disa herë si shqetësim, por deri më tani nuk është marrë ndonjë mas. Na konkurojnë shumë taksit të tjera që janë me targat bardha, mendohet që mund të jenë 200. Kemi prova, kemi dhe fakte. Po nuk kemi fare, sepse këtu vinë të gjithë. Nuk vinë të punojë vetëm taksi e qytetit. Vinë në fshatrat, e futë vend të vendit taksivet, pasin lloj dokumenti. Për sa i takon konkurrencës së pandeshme, është bërë një punë në fakt me anë të policisë bashkiake në pikat stacionare që ne kemi përcaktuar për grumbullimin e taksive, por kërkohet një bashkëpunim më i mirë dhe një veprim i policisë rrugore, e cila mund i kontrollojë këto mjete dhe gjatë akseve që ato përshkruajnë dhe distancave që ato bëjnë. Përveç shqetësimit për konkurrencën e pandeshme, prania e shumë taksive të palicencuara në këtë qytet ka bërë që të dështojë edhe kësaj radhe vendosja e taksimetrave.